Një pjesë e rrugëve dhe sheshëve në zonën e Kodërvilës në Durrës vuajnë prej kohësh mungesën e investimeve duke u lënë krejtësisht jashtë vëmendjes së bashkisë. Pamjet në ekran i përkasin një pjesë e rrugë shumë pranë rrugës tradicionale të Kodërvilës, e cila është në proces rikonstruksioni. Ndonse është vetëm një segment i shkurtër të rrugës, ajo është kthyer në shqetësim për banorët dhe kalimtarët. Pluhuri në verë dhe pellgjet e ujit dhe baltë në dimër janë problemi kryesor i kësaj rruge, në një kohë që për ndriçim publik këtu asgjë bëhet fjalë. Banorët e zonës, si taksapagues të rregullt, shprehin shqetësimin e tyre dhe kërkojnë ndërhyrjen e bashkisë për rregullimin e hapësirave publike për rreth banesave të tyre. Të folim faktet vetja, si është rruga tërë gropa. Dërsa rruga të viri, e të do një fond nga bashkia, pse mos bëhet edhe kjo pjesë? Ne jemi taksapagues të rregullt, me drita, me ujë, me gjitha. S'ka pse mos bëhet. Arsyeja nuk e di se ku ekziston. Dëshira jonë, sa është segmenti këtu? Thuaj 100 metra rrugë deri ke lagje poshtë, më tepër se është. Çaj pengon shtetin, bashkinë, çfarë? Pse nuk merr, domethënë të vjen shive. Ke mall të hysh në shtëpi, po uji, gropa, mund e ke drejtë shtëpisë. Degradimi dhe rënimi i vazhdueshëm infrastrukturor në zonën rreth Kodërvilës ka cënuar ndjeshëm standardin jetesës së shumë banorëve këtu. Kjo zonë dikur ishte ndër më të gjelbëruarat dhe më të bukurat në Durrës, por vitet e fundit edhe këtu u shtuan ndërtimet. Ndërkohë bashkia e Durrësit, pavarësisht taksës së ndikimit në mjedis dhe infrastrukturë që mbledh, e të gjitha këto ndërtime e kanë paguar atë, nuk ka ndërmarr asnjë ndërhyrje pikërisht për rregullimin e infrastrukturës.